pak më provokume. Është edhe një pjesë administratës që kanë bënë jo, prapë komunikimi me partë jashtë jo, dhe partë... Që kësë kemi lirë, në falë në më dojnë ashtë. Dhe e si pare. Se dojnë prej, jo, këshu, këtu, të një lirë në sërë, po. Dhe së përdi, së pak e një një ramë, dhe të pjesë në përshvijinë. Ne? Sot jam nderuar që bojmë prurimin e zyreve shtesë të Bankës Qendrore, edhe pse pak me vonesë, por megjithatë nga sa këto zyre janë zyrtarisht funksionale dhe që mësojnë që stafi i Bankës Qendrore të ketë kushte më të mira të punës, kretë kjo falë mirëkuptimit, bashkëpunimit për krajes të kryetarit komunës Prishtinës, i cili na ka përkra, dhe gjithashtu shfrytëzoj rastin të falenderoj edhe kuvendin komunal që ka përkra iniciativën e kryetarit të Prishtinës. Në vazhdimësi, sektori financiar është në rritje, prandaj edhe kjo detyrimisht na imponon nevojën që të rriten edhe kapacitetet e Bankës Qendrore. Megjithatë, meqense është dykorriku, shfrytëzoj rastin të uroj edhe për deklaratën e dykorrikut që njëkohësisht shënon edhe si pikë synisje e pavarësisë Kosovës. Prishtina është kryeqyteti i Republikës Kosovës dhe si tillë ne jemi përveç një komunë dhe qytet jemi një koqir i gati gjitha, më thonë, shumicës së aktiviteteve ekonomike, por edhe më rëndësi jemi kryeqyteti administrativ i Republikës Kosovës, që do të thotë se jemi një koqir i shumë institucioneve të rëndësishme të nivelit qendror. Banka Qendrore e Kosovës është një prej institucioneve më të rëndësishme për neve dhe veç shkurt po ju tregoj historinë që ta kuptoni sepse është kjo një ditë e rëndësishme për neve, për shkak se BÇK-ja prej një institucioni që ka pas shumë pak staf, tashmë është një ndër institucionet me personelin, po e them, me numrin më të madh, për shkak edhe të rëndësisë që ka, për shkak të punës që e bën, dhe ka pas nevojë për hapësira shtesë. Ka qenë diskutim gati 3 vjeçar me kërkesën së pari që të ndërtohet edhe një kat në Bankën Qendrore, ku e kemi marrë një komision me Fakultetin e Arkitekturës, me ekspertët të cilët kanë rekomandu që mos të bëhet edhe një kat, për shkak se do t'ja ndryshonte pamin një objekti që mund të themi është një prej objekteve që janë paraqitur më shumë në për fotografitë e Prishtinës, dhe me qenë se ajo ka qenë arsyeja, ne kemi shku në zgjidhje tjetër, e që është ky objekti prapa nesh, që është pronë e komunës së Prishtinës, ku ka qenë vendosur për vite tona drejtoria e infrastrukturës, dhe kemi vendosur një objekt i cili ka qenë me shumë probleme, me të, më thonë, tupi i këton kohën, s'kemi mujtë gati si asnjëherë me përdor mirë që për çka na u ka desht, atër kemi vendosur që natyrisht këtë t'ja ofrojmë Bankës Qendrore, të cilët edhe ja kanë rritë vlerën objektit të komunës së Prishtinës, sepse investimi këtu është mbi gjysmë milioni euro dhe tash kjo ndërtesë nuk mbetet vetëm një kthinë erët me plot probleme, po mbetet reprezentative sikur se është edhe BÇK-ja, pra tashmë i kanë edhe zyret të cilat mund t'i përdorin. Shu njoftova sot mbi 60 staf personel do të vendosen këtu, me që rast besoj se spaku për një 2 vjet ja u kemi zgjidh problemin, po shpresoj që nuk lëm një ala hapësir, por ja, në fakt ne jemi mundu që tërkohën t'ju gjejmë zgjidhje të gjitha institucioneve që kanë kërku prej neve. Kem pas, dhe me thonë, marveshën që të ketë edhe një loj qera e të vogël, por besëm një se zgjidhjen që e kemi bo, veç atë katë që s'ke kemë presionin me shtu, sepse po munohë me i rujt kretë ndërtesat që i kemi pas për neve, ja vlenë mjaftu. Shumë e thashtë dhe njëherë, Banka Qendrore kryen jashtëzakonisht shumë punë për Kosovën, rrjedhimisht edhe për Prishtinën, dhe ne gjithmonë do të jemi nga dishmëri që bëjmë zgjidhje. Po e them, synimi im si kryetar është arriti vlerën e pronës së komunës tonë, besoj që kemi rritë me këtë dhe falenderoj edhe në asamblejnë apo kuvendin komunal, ku të gjithë asamblejistët kanë votuar që këtë pronë t'ja japim në shfrytëzim për një periudhë afatgjate e Bankës Qendrore të Kosovës. Së na i ditë vendosin me lëviz piktuit se bëhen shumë të maj, atëherë e marim edhe këto. Po, në këtë periudhë, me qenë se kanë nevoj, atëherë, besoj se e shfrytëzojnë shumë më mirë se sa që e këshim shfrytëzu ne, ku kemi edhe zyra tjera në komunë. Realisht, nga sot, zyrat janë funksionale, mi po marë parasysh pandemin, ne jemi të punu me staf të reduktuar, pra një pjesë stafet janë duke punu nga shtëpia, kështu që në momentin kur të krijohen kushtet që të kthehen stafi komplet, atëherë gjitha përgatitjet janë bërë që stafi do të kthehet, siç e përmend edhe kryetari, 60 staf do të vendosen në këto zyre shtesë.